Të dashur mes të prives, pjesa e dytë e këtij edicioni gjithmonë i takon rubrikës e vërtetë e pavërtet. Mirë po, fillimisht një falënderim i posaçëm shkon për sponsorët tanë, ata janë Vala Forgji dhe Golden Eagle. Tani, çka ka të vërtetë rreth artistëve tanë, e kuptojmë bashkë në vazhdim. Elvana pjesë e festivalit të këngës në RTS. Ky informacion është jo i vërtetë. Mediat shqiptare kanë mbushur shtypin me emrin e këngëtares Elvana Gjata, duke lidhur me festivalin e televizionit shqiptar. Me sa duket dëshira e madhe që një këngëtare pop të na përfaqësoj, ka bërë që portalet vetë të bëjnë hapin e parë duke larguar artisten për këtë ngjarje. Mirë po lajmi është demantuar nga këngëtarja Elvana Gjata, e po ashtu edhe nga vetë festivali. Por kjo nuk e shuan idenë që Elvana të mos jetë pjesë në edicionet pasardhëse. Emra tashmë janë bërë publik për këtë vetë dhe nuk do të ketë ndryshime. Nga shqiptarja Bleta Regja, apo e njohur si Bebe, bëri rëmuj mediatike. Përshkrimi eksplicit që i dha imazhet lundrojnë në të gjithë. Enca dhe Noizi prishin miqësinë. Kjo është një ndër lajmet më të diskutuara, por është jo e vërtetë. Dyshja e hitit Ata nuk e din u përmendën në shtyp për shkak të prishjes së raportit. Fajtor u cilësua këngëtarja Qiljeta Gjilaga. Mirë po prive mëson nga burimet të afërta se Enca dhe Noizi nuk kanë pasur mosmarrveshje. Marrëdhënia e tyre vazhdon të jetë siç ka qenë, madje ata do të shfaqen në koncerte të përbashkëta ditëve në vazhdim. Po ashtu, Haxhia përmes llogaritës Snapchat ka paralajmëruar një projekt të ri.